The bright light, I could feel it all around me. I could see all the trees bowing down to him, bowing down to Allah. That's right, this is a special night. Njeriu është në zëng të vazhdueshme me faktorin kohë. Thelbi i këtij problemi është se ajo që ikën nga koha nuk kthehet më, kurrën e kurrës. Nëse jeta vështrohet vetëm nga ky kënd, ajo do të kishte një shije të hidhur dhe vetëm të hidhur. Ekziston edhe ana e ëmbël e jetës. Allahu i madhruar nga mëshira e tij e pakufishme, i ka dhënë robit të vet mundësinë e kompensimit të asaj që ka kaluar, qoftë madje edhe pjesërisht. Ajo mundësi është që vlera e Allahut u ka dhënë disa kohëve që ato të jenë më të vlefshme se kohët e rëndomta dhe veprat. Shpërblimi fituar prej tyre të jetë shumë më i madh se ajo që do të fitojë në kohët e rëndomta. Në këtë mënyrë i është dhënë mundësia njeriu që të arrijë atë që i ka kaluar, edhe pse jo në tërsi. Kohë me vlerë të veçantë dhe sezone fitim të jashtëzakonshëm, padyshim është muaji i bekuar i Ramazanit. Kjo është kohë e bekuar, panairi i hapur në të cilën ne do të kemi mundësinë të ekspozojmë atë që kemi, veprat, adhurimet, sinqeritetin, bamirësinë, solidaritetin, mbi të gjitha, durimin. Dhe derisa bëjmë këtë, jemi shumë të sigurt se të gjitha këto do t'ja shesim Allahut me çmim shumë të lartë se rëndom. Fitimi do të jetë aq i madh saqë secili do të mbetet i kënaqur. Allahumma innaka afuwun. Ska dyshim se Allahu i madhruar i ka bo ndamjen e kohës në ditë dhe në net, pastaj në javë e ka bo javën të përbame për 7 ditëve, po gjithashtu është edhe ndamja mujore e kohës, e cila si pas mënyrës islamit të logaritjes së kohës ndahet në 12 muaj, ku fillimi dhe përfundimi i secilit prej atyre muajve varet prej pozitës së hanës, për këtë arsye edhe quhen muaj hanor apo quhet mënyra lunare e llogaritjes së kohës. Është karakteristike dhe interesante se prej të gjithë atyre 12 muajve të cilët Allahu ka përshkruar në Kur'an se viti edhe koha është e përbashkët prej 12 muajve, vetëm njërin prej tyre e ka emërtuar me emër, ai është muaji i Ramazanit. Ky muaj ka karakteristika të shumta që veçohet prej muajve të tjerë. Ndërtira mund të veqojmë se në këtë muaj Allahu i madhruar ka zgjedhur që në të të zbresin të gjitha libra që Allahu i ja ka dërguar njerëzimit vazhdimisht në për mes pejgamberve të ti dhe gjatër historisë njerëzimit. Për këtë është edhe një thënje Muhammedi sallallahu alaihi sallam ku në përmen më detajisht Muhammedi sallallahu alaihi sallam se si të gjitha librat e të dërguarve më të mëhershëm edhe të qofsh në të fletushka apo libra kanë zbritur mu në këtë muaj. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kanë zbritur fletushkat e Ibrahimit alaihi salam në ditën e parë të Ramazanit. Tevrati në ditën e 6 të Ramazanit, Injili në ditën e 13 të Ramazanit, ka zbrit Zeburi në ditën e 18 të Ramazanit dhe ka zbrit Kurani në ditën e 24 të Ramazanit. Që jap të kuptoj se në këtë muaj Allahu azhajal vazhdimisht ka zbritur mëshirën e tij që njerëzit të udhëzohen dhe të drejtohen ka Allahu i madhruar. Prej karakteristikave të shumta që i ka ky muaj i Ramazanit, e para prej tyre dhe shumë e rëndësishme është se ky muaj është muaj në të cilën Allahu i lartëmadhruar filloi zbritjen e Kur'anit. Allahu në Kur'anin fisnik thot: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an", muaji i Ramazanit është ai muaj në të cilën filloi të shpallet, filloi të zbres Kur'ani. Ngjarja më madhështore që historikisht e
karakterizon Ramazanin, s'ka dyshim se është zbritja e Kur'anit. Edhe ashtu sigur se dihet se Kur'ani deri tek ne, deri tek njerëzit, ka ardhur nëpërmjet melekut Xhibril, engjullit më të madh dhe më autoritativ, i cili ja ka pru ajetet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ka ardhur me ajete, me versete, me citate kuranore deri te Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në formë të caktuar edhe të kufizuar, sipas rastit, sipas nevojës, sipas kohës, i ka pru disa qoftë disa citate apo një kaptin të tan, ashtu sikur se e ka caktuar ose e ka urdhëruar Allahu i madhruar. Normal ato kanë zbrit në disa raste si përgjigje për pyetjet apo dilemat e ndryshme me cilat ballafaqoheshin njerëzit e asaj kohe, ose kanë zbritur si zgjidhje për problemet me cilat janë ballafaquar në atë kohë, ose ka pas mundësi edhe të zbresin ajete edhe pa ndonjë shkas të caktuar konkret. Në përgjithësi mund të themi se shkaku kryesor i zbritjes së Kur'anit dhe ardhjes së tij nga Allahu i madhruar, padyshim se është udhëzimi dhe përudhja e njerëzve në rrugën e drejtë. Domethënë, ç'ky është shkaku kryesor? Sipas komentatorëve të Kur'anit, thuhet se zbritja e Kur'anit komplet është zbatuar prej Lauhul Mahfudhit deri në qiellin e kësaj bote për një herë në muajin e Ramazanit, e pastaj në prej qiellit të kësaj bote në tokë që i ka zbrit Muhammedit alayhi salatu wasalam, është bën në formë graduale në një periudhë prej afro 23 vjetëve, ku fillimi i shpalljes së Kuranit ka qenë në muajin e Ramazanit, respektivisht në natën e Kadrit. Kurani nuk është një nismë e re, as nuk është një porosi e re njerëzimit, por është vazhdimsi e porosive të mëhershme. Andaj sigurisht e përmend Allahu në Kuran se Muhammedi alayhissalam nuk është një nismëtar i kësaj feje, por është ai që e ka përfundu këtë fe. Edhe e ka përfundu këtë mision, andaj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është ai cili ka ardhur ta vazhdoj misionin e Ibrahimit, Musaut, Isaut alayhissalam, edhe në fund ai ka ardhur me ato porosi që Allahu ka dhënë që këto të jenë të përjetshme deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të gjitha këto kuptime madhështore të udhëtimit të njerëzimit gjatë historisë janë manifestuar në këtë muaj madhështor. Andaj ne si besimtar, si musliman, nuk e ndim vetën të vetmuar në këtë muaj se vetëm ne agjerojmë, por e ndim vetën se ne jemi vazhdimësi e një karavani të gjatë të njerëzimit që ka filluar prej Ademit alajhissalam, Cënkajis, pasaj Nuhu alajhissalam, e të gjithë pejgamberët me radhë. Në ajetin e parë të surës Ibrahim, Allahu i madhreshëm thot: Kitabun enzelnahu ilejke li tukhrijan nase min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Çon përkthim kuptimi i tij do të ishte: një libër ta kemi zbritur ty që ti me lejen e Zotit tan ti nxjerrësh njerëzit nga errësirat në dritë në rrugën e Allahut të Gjithmadhërisht, i cili është edhe i plotfuqishëm, edhe është meritor për të qenë i lavdruar. Pra, ky ajet na e përshkruan shkakun kryesor madhor për zbritjen e Kuranit, që është që njerëzit të dalin prej errësirave të ignorancës e të jetojnë edhe ta përjetojnë dritën e udhëzimit në rrugën e Allahut të Madhruar. Në shumë vende në Kur'an, në shumë ajete, Kur'ani përshkruhet si libër. Edhe ai në të vërtetë është libër përderisa është i shkruar në koleksionin i cili quhet Mushaf, edhe përderisa lexohet nëpërmjet shkronjave të ndryshme. Mirë, po Kur'ani nuk ka zbrit i ktill. Kur'ani nuk ka zbrit i shkruar. Ajetet kur i kanë ardhur edhe kur i kanë zbrit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë forma gojore. Ai i kanë dëgjuar prej Xhibrilit, edhe ai pastaj i ka mbajt mend edhe u ka recituar, u ka reprodukuar shokëve të vet, cilët pastaj në forma të ndryshme, kush ka ditë shkrim lexim i ka marrë dhe i ka shkruar, kush nuk ka ditë shkrim lexim është mundu ti mbaj mend, edhe shumë prej tyre kanë arritur se ti mbaj mend në këtë formë duke i ndigjuar prej Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ose prej tjerëve goj mas goje. Megjithatë, me kalimin e kohës shkrim leximi është përhap, është po dukuri shumë e përhapur, edhe Kurani është shkruar në koleksione, mas pari në koleksion unikat në kohën e Abubekrit, pastaj në 7 koleksione në kohën e Uthmanit radhiyallahu anhuma, e pastaj ka filluar reprodukimi dhe shumëzimi i tij në libra në formën e shkruar. Mirë, po në vërtet Kurani është shumë më shumë se libër. Është një udhëzim i cili në mënyrë shumë të mrekullueshme ka ngërthyer në vete aspekte të ndryshme të komunikimit me njeriu. Allahu nëpërmjet ajeteve të Kuranit komunikon me njeriu në një mënyrë shumë interesante, e cila ndron kohë pas kohë, respektivisht ndron derisa i lexojmë disa ajete, ndoshta të të njëjtës kaptin, hasim se aty kemi lajme dhe informata për popujt e kaluar, para lajmërimin për të ardhmen, gjithashtu njëkohësisht përmban edhe urdhëresa dhe ndalesa të cilat njeriu duhet i përmbahet në mënyrë që
vërtet udhëzimi i tij të jetë I plot. Nëse njeriu I përmbahet Kur'anit, s'ka dyshim se jeta e tij do të ketë kuptim, edhe ai do të arrijë që atë për çka është I krijuar dhe atë për çka ekziston në këtë botë vërtet të arrijë ta jetojë. Ka mundësi dikush të thotë, pse ka zbritur edhe Kur'ani pasi që kanë qenë edhe librat e tjerë të zbritur? A s'ka mjaftu librat e tjerë për njerëzimin, po ka pasur vetë zbritur Kur'ani? Themi se nëse e njohim natyrshmërinë e librave të tjerë, atë do ta njohim edhe domosdoshmërinë e zbritjes së Kur'anit. Librat e tjerë kanë zbritur nga Allahu I madhruar. Nuk dyshojmë në këtë. Ne besojmë në Tevratin, ne besojmë në Injil, ne besojmë në Zeburin, besojmë në fletushkat e Davudit alayhissalam, besojmë në fletushkat e Ibrahimit alayhissalam. Mirë, po natyrshmëria e librave të mëshëm ka kanë qenë të kufizuara brenda kohës edhe brenda vendit. Që do të thotë, poqëse kemi dalë në një vend tjetër, atëre mësimet e këtij libri që ka zbrit për një vend nuk kanë qenë valide për vendin tjetër. Nga se karakteristikat e vendit tjetër, sytë që janë valla që vendin tjetër, nuk ka dhënë përgjigje libri që ka zbrit për vendin e caktuar. Andaj, posa është përhap njerëzimi, posa Allahu ka dërguar pejgamber në një vend tjetër, atëra aty pejgamberi së bashku me shpallin ja ka dhënë edhe mësime që është dashur ai ti kumtoj edhe ti transmetoj tek popullit që ka zbrit. Kurani dallon nga tjerat në dy aspekte. Aspekti I parë, librat e para edhe pse kanë qenë të kufizuara në kohë dhe në vend, ato e kanë pasur edhe një çështje tjetër, një mangësi tjetër e që ka qenë se nuk kanë qenë të garantuara se nuk do të ndryshohen. Andaj Allahu e ka zbrit, mirë për nëse njeriu I prirë nga epshi I tij, I prirë nga shejtani I tij, intervenon me dorën e tij që ta ndron në një citat, në një nën të librit të Allahut, atëherë Allahu nuk e ka marrë përsipër se të ta ruajë librat e mëhershëm. Andaj edhe kanë ndodhur ndryshime të tilla. Kanë ndodhur ndryshime në Tevrat, kanë ndodhur ndryshime në Injil, bele kopje të shumta të Injilit që ende nuk dihet se cila është ajo që e ka pas Isa u alayhissalam ekzistimera. Përkundër Kur'anit, I cili Allahu ka garantuar vetë në mbrana këtij libri sa ai do ta ruan. Është interesante se këtë ajet s'ka sukaron men asnjë popull të mëhershëm që ta futën në librin e tij. S'paku që të figuron si I tillë. S'kan pas mundësi që ta futën në ajet të tillë se Allahu ka mëruajt. Asë një libër nuk e ka këtë garancë. Kënë nuk ka rasisht. Njerës kanë ndryshun këtë libra shumë, njerës kanë fund të libra shumë, mirë po që, Allahu ka darë që mos ju bje aty ndërmen që ta futin këtë ajet, mrena libra aty në që Allahu ka garantu se do të arun këtë libër. Kjo është ursi e Allahu Gjelle Gjelalu se I vetëmi libër që aje ka garantu se do të arun është Korani ku Allahu Gjelle Ula thot, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhu. Ne e kemi zbrit për kujtusën, ne e kemi zbrit Koranin, edhe ne do ta ruajmë atë. Prandaj nga metodat e rrugës së Kur'anit sot nuk është vetëm shkrimi, sikurse mbështetën e të gjitha fetë të tjera. Tek muslimanët ekziston edhe një element tjetër që ndikon në ruajtjen e Kur'anit e që asnjë popull nuk e ka, ajo është mësimi përmendur I Kur'anit. Nuk gjen hafëza të Tevratit, as hafëza të Injilit, sikurse gjen ti hafëzllar të njerëz që dinë përmendur Kur'anin, nga sa Allahu ka garantuar se do ta ruan në gjoksat e atyre që u kallon detyri. Në kjo është nga metoda që Allahu e ka përdorur për mbrojtje librin e tij. E dyta e ka bërë libër të fundit, që jep me kuptu se nuk ka nevojë më për udhëzime, nuk ka nevojë më për intervenime hyjnore nga ana e Allahut Azhajal për drejtimin e udhëzimit të njerëzve, nga se e tëra çka atyre u nevojitet për të gjitha kohrat, për të gjitha vendet, ngjiten në Kur'anin e Madhësh. Kur'ani e sfidon njerëzimin me shejku të tërë, edhe ende nuk ka pas mundësi që njerëzimi të del në një situatë të caktuar ose të ballafaqohet me një sfidë të caktuar e që shërimi ose përgjigja e kësaj sfide ose e këtij ndryshimi nuk ka qenë në librin e Allahut të madhruar. Në esencë, shkenca ekziston për botën materiale, por ekziston edhe një shkencë për botën shpirtërore. E vetmi vend ku këto dy shkenca janë të shkrirë njëra në tjetër është Kurani famlar. Prandaj diçka që vjen prej Zotit madhërisëm për njeriu duhet më shërbyj si dritë, si udhëzim, duhet më pranuar me kënaqësinë më të madhe, me besimin më të madh. Ky Kur'an do të thotë i sfidon njerëzimin në dy aspekte. I sfidon ata në kohën dhe në vendet e tyre, edhe i sfidon ata në ruajtjen e tij, nga se nuk ka mundësi asnjë dorë ta ndryshon përkundër tendencave të shumta që kanë ndodhur te historia që ta ndryshojnë këtë Kur'an. Megjithatë, ndoshta kanë tentuar të ndryshojnë Kur'anin, mirë po s'ka pas nevojë që del në një komision I madh I dietare që ta mbron apo që del në një shtet ta mbron, mirë po ka dhënë një fëmijë I vogël, një hafiz 6 vjeçar, 10 vjeçar, edhe ka thënë se kjo gabim nga sa ato që kam gjoksën nuk është ashtu.
Në kjo është argument se Allahu Gjellëshanu dhe nga njere e runë këtë Kur'an me fëmijë të vegjel që mësoni për gjamia ose që mësoni për rendit saktuara heq pa pasën dhe ne që të interën shteti ose të interënën komision të mëllat e djetore edhe pse edhe këta interënën mirë po dënë Allahu për me të regu se këtë Kur'an e mbron me të gjitha shtresit e shoqërisë andaj tentoj me ndryshu Fatihën për shambull tentoj me ndryshu Elhamdullahi Rabbil Alamin ato që kam e këndojmë në Kur'an ose tentoj me ndryshu Kul Huwallahu Ahad s'ki mundësi nga se vetë fëmija yt që kam su tek hoxha ose fëmija i koqis të të gabim e kise nuk është të kësë ura andaj kjo është pa dyshim një ndjen mburje që duhet të ndin gjdo besimtar, gjdo musliman, gjdo pasus i Kur'anit gjdo agjerus në këtë muaj se në këtë muaj ka zbit këtë Kur'an i cili i ka sfidu të gjithë Agjerimi është urdhëruar si një formë adhurimit dhe mirësisë, nëpërmes të cilit mund të arrihet dhe mësohet frika ndaj Allahut, duke falendëruar atë për dhuntit, mëshirën dhe të mirat e tij. Historikisht agjerimi është obliguar në vitin e dytë të Hijrëtit, ka pasur më herët forma të ndryshme, por në formën e tij përfundimtare që të bëhet obligim që të agjerohet një muaj komplet, që është muaji i Ramazanit, do të thotë këtë formë juridike e ka marrë përfundimisht në vitin e dytë të Hijrëtit. Allahu dhul Jalal po thotë ja eyyuhalladhina amanu o ju të cilët keni besuar, kutiba aleikumus siyamu ju është bërë obligim juve agjerimi kema kutib ale ledhine min kabilikum, ashtu si është bërë obligim të gjithë atyre që kanë qenë para jush. Ku është sekreti dhe qëfar ka nevoj, Allahu dhul Gjelal, a ka nevoj dhe cila është ajo nevoj për agjerimin tonë? Me që na ka kërju me ngranë dhe me pi, na ka kërju me adhru Allahu dhul Gjelal, dhe gjitha këto të mirat e kësaj bote i ka kërju e për njeriun. Atëherë si Allahu dhul Gjelal, neve në një aspekt disa mendojnë se Allahu dhul Gjelal po na denon me këtë muaj të agjerimit për arsye se po na ndërprejnë të mirat e Allahu dhul Gjelal po jo Allahu dhul Gjelal po e tregon edhe sekretin në këtë moment dhe po thot leallekum të tëkun ndoshta që të jeni ma të dëvat shumë agjerimi njëriu në bjen në një gjendje më stabil i zbutët zemra lirohet nga kërkesat e egos nga krenaria e të prume, nga përqëtrimi dhe mendis vetëm në vehte, në një moment fillon që të interesohet e për të tjerë, posa që në shpillin të interesohet për ata që s'kanë, vinë në shprejhe ndjenjat pozitive, njërzore. Një njëri për të pasur obligim agjerimin, duhet t'i plotësoj disa kushte. Ato kushte janë, të jetë musliman, për arsye se ai që nuk është musliman nuk e ka obligim, ai që nuk është musliman i ka disa obligime paraprake, mirë po jo drejt për drejt agjerimin. Pastaj të jetë i moshës madhore për arsye se fëmijët, cilët nuk e kanë arrit akoma moshën e pjekurisë, edhe ata nuk e kanë obligim agjerimin. Të jetë i lirë të mos jetë rob, pastaj të jetë të ketë mundësi fizike për të agjeruar. Do të thonë agjerimi është një obligim i cili është i kushtëzuar me mundësinë fizike për arsye se është adhurim, është ibadet i cili është ngushtë i lidhur me gjendjen fizike të ati muslimani i cili donë të agjeroj. Për këtë arsye njeriu nëse është i smur ose është i dopt prej shëndetit, ai mund të jetë në dy gjendje. Ose është i smur prej një smundje prej cilës shpreson se do t'i kaloj, shpreson se do të përmirsohet prej saj dhe në këtë rast, ai nuk agjeron në kohën derisa është i smur me kusht që do t'a kompenzoj në atë moment kur t'i kalon smundja. Ose gjendja e dytë nëse është i smur prej ndonjë smundje kronike, të rënd e cila nuk ja lejon ose nuk ja mundson që të agjeroj ose është i shtyrë në pleshni thellë dhe në atë kohë është shumë normale që njeriu me qenë i dobët në aspektin e shëndetit. Dhe në rastin e këtill ai nuk pret edhe nuk shpreson se do t'i përmirësohet gjendja ndonjëherë, atëherë në këtë rast ai në vend të agjerimit, nëse ka mundësi materiale e bën shpagimin dhe kompenzimin material me atë që në Islam quhet fidje, në atë mënyrë që për secilën ditë të agjerimit e ushqen një të varfër me dy shujta prej mesatarës prej asaj çka ushqehet ai vetë. Normal, është edhe një kusht plotësues në këtë rast, që i takon gjinisë femërore, ai kusht është që femra të jetë në gjendje të pastër, respektivisht të mos jetë me menstruacione ose të mos jetë me kohën e gjakderdhjes pas lehonisë. Do të thotë nëse është në këto dy gjendje nuk agjeron me kusht që të njëjtën do ta bëj kur të pastrohet. Disa njerëz kanë e diskutojnë kozgjatën e agjerimit. Bile ka dhe spekulime të ndryshme që janë të përhapura tek njerëzit se muaji i Ramazanit ka qenë 3 ditë. Mirë po, për shkak se
njerës që kanë kuptu mirë, ata e kanë bënë një muj. Andaj, në bazë të këtë spekulimeve, aja gjëran ditën e parë, ditën e mesme e ditën e fundit. Ne i thimi se, ky njëri se ka kuptu agjerimin, as nuk e ka kuptu kësë gjatën e ti. Nëse Allahu Azza wa Jalla në Kur'an thot, shahru Ramadan, muaj Ramazan, një muaj është agjerim. Ska këtu e kanë dëgju dikush mirë ose se kanë dëgju mirë, nga se është citat i përmend në Kur'an. Nuk ka agjerim 3 ditë, nuk ka agjerim 4 ditë, agjerimi është një muaj. Pse është një muaj? Ka urësi të shumta. Plot për ty një ide me që Allahu i madh. Ne nuk mund të themi se qitojnë urësit që Allahu ka dashur. Nga se ato i dinë më së miri Allahu i madhruar. Mirë po, ndërt disa nga urësi, pse është kozgjot e Ramadan një muaj, ndoshta për shkak se në muajin e Ramazan kërkohet që njeriu të ndryshohet. Jo, ashtu sikur se ke hyrë në Ramazan të del shpejti. Ja, Ramazan të jetë filter, ku ti pastrohesh edhe del për ti pasaj i pasër, i gatshëm për nimet muaj të ardhshme. Do të thotë Ramazani është muaj i ndryshimeve. Ramazani është muaj i pastrimit. Për këtë arsye edhe psikologët e kanë përmend se sa i duhet njeriu që të ndryshojë një ves. Pra një njeriu ka një ves të keq. Sa i duhet njeriu që të ndryshon këtë ves, psikologët kanë vërtetuar se këtij njeriu i duhen minimumi 3 javë. Do të kjo edhe përputhet me këtë arritje shkencore se për të ndryshuar nuk ka mundësi me 3 ditë. Që do të thotë se nuk është vetëm një obligim i rëndomt për arsye se ne kemi shumë obligime në islam, mirë po jo të gjitha janë shtylla përbamëse të islamit. Pra agjerimi është një shtyllë mbi cilën është ngritur islami dhe në mënyrë të logjikshme duhet ta kuptojmë se nëse një gjë është shtyllë, atëherë nëse ajo nuk ekziston, qëndrimi i ndërtesës e cila ngritet mbi të do të jetë i vështirë, ndoshta edhe i pamundur. Kjo është pozita e agjerimit në islam. Allahu atë e ka bërë shtyllë për shtyllave të islamit. Nuk e din askur gjendjen faktike të njeriut, sa është agjërushma, po nuk është përveç aj për cilë një duke agjëruar ti. E është Zotit. Përndaj dhe këtë e ka bo këtë dalim vetë Allahu Azogjel në fjallët e ti ku thotë Allahu në hadithin kutsi, thotë Allahu Azogjel, të gjitha vepër të birit të ademit janë për te, përveç agjërimit. Aj është për mua dhe une shpërblej për te. Djetarë kërë e kanë komentuar këtë hadith kanë thonë se kjo nuk do të thotë se veprat e tjera nuk janë për Allahun. Përkundërzi, të gjitha veprat duhet të jenë për Allahun. Nga se ato që nuk janë për Allah nuk shpërblehen. Mirë po është fokusu këtë në agjerim për të tregu kulminacionin e sinceritetit. Në agjerim ndodhë përputhje mes të mbrëmshmës edhe të jashmës ku i tërë trupe, i tërë qenë e njeriut është në funksion të adhurimin dhe Allahut. Azogjer, andaj është fokusu këtë se agjerimi është kulminacionin i sinceritetit ndaj Zotit të madhruar. Sigurisht në të këtë vjetra që kanë kaluar, u punë pak më shtirë, se njerëzit nuk janë kon pasonika, nuk kanë pas shumica i shymin me hongër si duhet. Po mirë për dëshira e modhe si musliman, e kemi kaluar atëhere, pa telashe, pa umërthit, pa kërgjë, aj që jenë gjendan, e dhe përshka u Ramazani. Çdo udhëzim që vjen nga Krijuesi ynë dhe i nga dërguari i Zotit Muhameti, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi te. Çdo udhëzim është një udhëzim gjithëpërfshirës. Ai udhëzon në të gjitha aspektet e qenies njerëzore. Pra nuk është këshill asnjëra prej këtyre udhëzimeve, nuk është këshill vetëm për trup, vetëm për mendje ose vetëm për shpirt, por gjithmonë i ngërthen të trijat në të njëjtën kohë. Kjo është mrekullia hyjnore. Muhamedi sallallahu alajhi wasallam mënyrën më të mirë dhe më të mrekullueshme na mëson se si duhet të sillemi derisa agjerojmë. Nëse në kushte normale e kemi të lejuar që po e zëm njeriu të vetëm mbrohet nga ofendimet, shamjet, sulmet e ndryshme e kështu me radhë, Muhamedi sallallahu alajhi wasallam na mëson se gjatë ditës së agjerimit është më mirë që njeriu të mos vetëm mbrohet, por të shmanget konfliktit me një fjalë. Thot nëse dikush të shan, të ofendon ose të sulmon, atëherë thot ti thuaj atij dy herë un jam agjërueshëm, un jam agjërueshëm. Me një fjalë ai le ta kuptoj se ekziston një pengesë e cila nuk po të lën ty me u bë sikur ai i cili po sillet keq me ty. Por është një gjë shumë e madhe për shkak të cilës ti ndoshta po hiq dorë edhe prej disa me thon aspekte të dinjitetit tan të krenarisë tonë, mirë po për hir të Allahut po e lën atë vetëm për tregu se agjëruesi duhet të jetë shumë i butë. Duhet të jetë shumë i sjellshëm, shumë i durueshëm dhe asnjësi të mos bie në ndikimin e shejtanit, atë mirë që të hidhrohet, nervozohet
të ketë veprime ose fjalë të pamatura e kështu me radhë. Thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, ai i cili nuk e lën fjalën e keqe, nuk i lën thashë themet shpifjet, nuk ka nevojë Zoti për agjerimin e tij. Reflektimet e agjerimit në jetën e njeriu, qoftë atë shpirtërore, apo në sjelljen e tij në jetën e përditshme, apo në etikën, moralin e tij e kështu me radhë, janë të shumëanshme, edhe janë, mund të themi, janë të panumërta. Njeriu derisa agjeron, ai e përjeton vërtet një vështirësi, ajo është uria edhe etja. Mirë po, për çfarë arsye e bën një gjatë të tillë? E bën për shkak se Allahu ka kërkuar prej tij këtë. Në anën tjetër, përderisa në ana fizike përjeton të them kushtimisht pak vuajtje, për arsye se ato janë pak vuajtje, nuk janë vuajtje të mëdha. Përderisa ana fizike përjeton pak vuajtje, atëherë shpirti i njeriu kalitet edhe më tepër, fisnikrohet edhe më tepër, përgatitet për me qenë më i durushëm, me qenë më i gatshëm për të sakrifiku, për të qenë më solidar, madje për të qenë edhe më altruist ndonjëherë kur ka nevojë vetë për një gjë, është në gjendje më i dhënë përparësi tjetrit, për arsye se është përgatitë, e din se çka do të thotë me qëndru, me përballu urinë. Për muslimanët, Ramazani është muaj i lumturisë, muaj i bekuar e i qetësisë, pastërtisë dhe afërsisë tek Allahu. Ai është muaj i përtritjes shpirtërore, mirëqenies fizike, sociale dhe mardhënjeve fetare. Ditët e Ramazanit nuk janë sigur se ditët e tjera. Që do të thotë, edhe ti në këto ditë nuk duhesh të jesh sigur se ditët e tjera. Para mendo, ti po rrin prej sifyrit deri në kohën e akshamit, deri në kohën e iftarit pa bukë. Edhe sa po shtyhet ora ose po afrohet ora ka iftari, ti apo forcohesh apo po dobësohesh. Po dobësohesh. Që jep me kuptu se ti, një bukë e thjesht, një ujë e thjesht, të dobëson për një gjysë ditë. Para iftarit për e tëje, ato që s'han aspin, Allahu na zotë gjelapt. Së është një varën për kërshkafit. Ti një varën për te, ajë së është një varën për ty. Për saktimin të tërimit të agjerimit, gjatë muajt të shajit Ramazanit, si një intervenim të qëjmë ashtu kirurgikal, si që ka shuajtur edhe mjeku i famshëm gjerman, Otto Bushinger, intervenim kirurgikal pa brisk. E ka definuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam shumë bukur pse ne agjerojmë. Men sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ai cili agjeron Ramazanin si pasoj e besimit të tij në Zotin, edhe si pasoj e shpresës në shpërblim, të tillët Allahu ja fal të gjitha. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Zhegës s'ka problem të në. E inshallah dhe tjerve ja vletën Allah, kur ka njëri iman edhe vullnet, përmenim temin nuk është zërk, as me agjeru, as kurgjë. As nuk dikan kohë e nëzet, as nuk dikan kohë eftat, apo personalisht puna ose diqka, s'ta kish imanin e fort, vullnetin, agjerimi shumë është, shumë vjen të letësu, se ti letësën i lumë i Allah të nësem. Din, o Zot, a je Zot jam? Qatë Allah që e këmë dëgju në Ramazan, ajo është gjallë në dëgjuhet edhe pas Ramazanit. Andaj, unë jem robë e ytë, unë jem invarën për teje, unë kam nevoj për ty, ti ke thonë, o robë jem, mos habuk, mos pi uj, prej kësaj ku e din këtë ku, që unë e zopët përgjigja me tërgu se unë e më të vërtit jem robë e ytë. Ajo që e gjërën kështut, s'ka vështësi për te, s'ka nëzat për te, s'ka va për te, s'ka uri për te, s'ka eti për te e kështë mëral. Nëse hynë me vullnet plot, me bindje se jetu e kryu një urdhën të krijuesit tanë, me siguri se ai krijuesi ka me dhënë aqë fuqi sa ti ke me përballu atë agjerim me kënaqësi, jo si barë. Agjerimin punë nuk më pengon, kemi lehtësim. Është zakonshme tash vendi ku punojnë Kombet e Bashkuara që në kohën e iftarit kemi pauzë. Është interesante të cekë se ata edhe pse nuk e agjerojnë e respektojnë vendimin ton, nuk kanë prani ton. Ramazan e gjerë për edimit në verë për njëherë. Po vjenë gradualisht, të jarë, të javit verës. Që që trupi njëriot, vetë njëriot ishte përgatitën pratë për balim të aty në ditë gjatë. Fëmiju duhet qysh në moshën e hershme të fillaj, të ushtrohet dhe fillimi i agjerimit le tjetë edhe për i moshës 7 apo 8 vjeqare.
dhe nuk është obligativ në moshën 7 apo 8 apo 9 vjeçare, mirë po është ushtrim. Kam fillu me agjeru Ramazanin, ama kam fillu 3 ditë në herë, pasaj vitin tjetër janë kënuis 10 ditë, kër i këmbo 12 ditë janë kënuis këtë Ramazan me agjeru. Është mirë që njeriu para Ramazanit të njoftohet edhe të informohet për disa rregullat e agjerimit, disa lehtësime që i ka agjerimi. Pastaj, nëse ka mundësi të lexoj apo të dëgjoj shpjegimet që i japin posaçërisht njohësit e Islamit për të mirat edhe dobit e agjerimit, në këtë mënyrë ai do të forcohet shpirtërisht për ta marrë vendimin edhe guximin e madh që ta agjeroj. Koha prap ecën pa kthim. Edhe mysafiri të bekuar i vjen fundi dhe jo të gjithë i gëzojnë fundit të tij. Do t'i gëzojnë vetëm ata që janë gëzuar ardhjes së tij, ata që me padurim e kanë pritur, ata që e kanë ditur vlerën e tij dhe kanë ofruar adhurimet, sinqeritetin dhe durimin në tregun e hapur me krijuesin e gjithësisë. Kur më pyetë sistemi qarkullimit të gjakut dhe i zemrës, ullet vëllimi minutor i zemrës, dhe këtë trahurat i zemrës janë më ritmike, më të qeta, sepse sasia lëngjëve si le afutët në organizm është më e vogël. Pastaj, në rrafshin e sistemit të metabolizmit, mëlqia është në një gjendje të një relaksimi dhe funksionet e saj detoksikuese ose eliminimit të helmeve zhvillohen në mënyrë më normale, sepse organizmi nuk është i bingarkuar me sasi të reja të ushqimit pa ndërprerje. Gjatë kësaj periudhe të agjerimit, gjatë muajit të Ramazanit, proceset e autodigestimit në farë mënyre, të vetë tretjes së substancave në organizmin e njeriut vjen të më të theksuara, sepse për shkak të mosmarrjes së ushqimit, niveli i sheqerit në gjak bjen, prandaj organizmi është i detyruar që të fillojë të tretë yndyrnat e tij në indet yndyrore. Në këto inde, gjatë tërë vitit deponohen substanca toksike, substanca helmuese, dhe me agjerim të rregullt çdo ditë mundsohet që me një autoliz, do të thotë me një shkrirje të ngadalshme me bashkë me eliminimin e yndyrnave të tepërta dhe me këtë problemi të mbipeshës, e cila është një problem i njerëzit bashkëkohor sot, njëkohësisht arrihet edhe detoksikimi, pra largimi i helmeve të deponuara në inde yndyrore gjatë vitit. Kur i shofim fëmijët e vegjël, të cilët juridikisht nuk e kanë obligim të agjerojnë, për shembull 10 vjeçar, 11, 12, ata të cilët nuk e kanë arritur moshën e pjekurisë fizike, nuk e kanë agjerimin obligim, megjithatë agjerojnë. Une do të turprohesha si njëri i rritur, i shëndosh, po të mos agjeroja. Andaj duhet të përdoren mënyrat edhe metodat stimuluese në mënyrë që njeriu vërtet të mos hamendë, të mos bie prej edhe viktime hamendjeve të këtilla, për arsye se koha kalon, agjerove apo nuk agjerove, mbrëmja ka me ardhë, iftari ka me ardhë. Ndoshta një familje janë disa antarë që agjerojnë, disa që nuk agjerojnë. Mbrëmja vjen për të gjithë. Përkundrazi ai që ka agjeruar ndin veten më mirë. Nuk duhet me i brengos prindrit musliman pse fëmijët e tyre po agjerojnë, sepse arrin ankesa në adresë të fëmijëve, shumë prind thot fëmiu është më i dobët, fëmiu është i ligjsh dhe Ramazani vetëm po ja kërkon shëndetin. Përkundrazi, Ramazani vetëm sa e forcon shëndetin. Erster Ramadan war ziemlich schwer für mich. Aber zweiter Ramadan da habe ich mich dran gewöhnt, weil ich hatte Erfahrung vom ersten Ramadan und es ist schon ein gutes Gefühl im Ramadan, weil man erinnert sich wieder mehr an den Islam und die Religion. Subhanallah, e sheh njeriu e vren këto çdo njeri prej nesh, prej besimtarve, se në muajin Ramazan edhe çaj njeriu që ka qenë alkoolist dhe ky tjetri që ka qenë i korruptuar edhe tjetri e tjetri në për kafene, diskoteka, krejt kanë ndryshuar diçka edhe në sjelljet e tina. Pse? Sepse pejgamberi alayhis salatu wassalam për këtë muaj ka thonë awwaluha rahme. Fillimi 10 ditë para të muajit janë rahmet. Dhe kur lëshon mëshirë Allahu tek njerëzia, ata udhëzohen përmes kësaj mëshire, përmes këtij nuri. 10 ditë mesme janë falje, fal Allahu dhul xhelal, shumë njerëz i fal, ju fal mëkatet e tyre. Etqum minan niran, thotë edhe 10 ditë e fundit liron Allahu dhul xhelal shumë njerëz pej zjarrit të xhehenemit. Shumë pej dietarëve kanë komentuar këtë fjalën e fundit që e tham, etqun minan niran, lirim nga zjarri i xhehenemit,
mund të theme edhe lirim nga mëkatet në këtë bot, lirim njeriu sikur ka qenë i robruar me alkol, sikur ka qenë i robruar me prostitucion, me hajnie ku ta diun me dorvrasje, Allahu Dhul Gjelale ka liru njeriu nga këto tekshijat me muajin Ramazan dhe me shiren që e ka kë muaj Ramazan. Përderisa jemi në gjendje si musliman, si besimtar, jemi në gjendje që për hir të Allahut, për hir se Allahu e kërkon prej neve një gjatë tillë dhe na urdhëron. Me ilon gjana të cilat janë të domosdoshme për jetën tonë, ushqimi, pijet, e kështu me radhë. Ato janë të domosdoshme dhe pa to nuk mund të jetojmë. Mirë po për hir të Allahut gjatë ditës së agjerimit ne ato i lajmë, i braktisim dhe hjekim dorë prej tyre. Prej kësaj duhet të mësojmë, edhe duhet të fitojmë fuqi edhe gatishmëri që ato gjana të cilat i kemi të ndaluara, të cilat jo vetëm që nuk i kemi të nevojshme, por mund të jenë të dëmshme për neve, atëherë për hir të Allahut ato ti braktisim, ti flakim nga jeta jon, edhe ti hekim dorë prej tyre, do të thotë me më gatishmëri dhe me më përparësi. Shumë i frigohen këtij muaj Ramazan, nuk muaj me lanë dohonin, ndoshta nëse e la dohonin do të jem shumë arrogant në familje, do të shndrohna në një bishtë të egër në familje, do të bëj rregullime, po jo. Mbështetju Zotit, mos u friko, thuj se Allahu Dhul Gjelal ka më ndihmua, provohen ditën e parë, ka me tarë shumë letë, e dytën s'keme një fare, edhe keme u pëndun në tretën, hiq më lartë, keme thonë shumë pej Ramazanëve më kanë kalu, se pas ka qenë një knaqësi e madhe agjerimi mujtë Ramazan. Ata djetarë që ka mësë nuk e kompenzon, a di që ka prish qëllimisht, mirë po kërkon falet të Allahu që t'ja falë për a ditë, ka thonë arsyeja e kësaj është se nuk ka mundësi që të arri vlerën e një ditë të Ramazanit, po që se agjiron dhe tërë vitin tjetër pasaj pas Ramazanit. Njeri u mund t'jeti pasur edhe mund të mos ketë nevoj as njerë të balafaqohet me skamje, me varfri, me uri, me etje, me kështu me ratë. Por, deri sa agjiron, a gjithsesi e ndjen urin edhe e ndjen etjen. Në këtë rast, a ishtë në gjendje që praktikisht të përjetoj se qka është të mos ketë, edhe qka është të mos haj apo të mos pi, edhe në njërë automatike a i do t'ja besoj ati të varfrit i cili ndoshta edhe më shpesh se sa gjatë Ramazanit është në gjendje që të balafaqohet me uri edhe me etje, edhe kjo pa dyshim se një ndjenje këtil muslimanin e bon akoma ma solidar, e bon akoma ma të gatshëm që t'ja shtri dorën e ndihmës ati tjetrit i cili ka nevoj për te, por ky mund të mos jeti vetë dishëm se dikush ka nevoj për ndihmën e ti. Drejtër të organizatave të ndryshme, qofshin ato private apo shoqënore, e kanë një obligim që të alehtësojnë orarin e punës punëtorve të tyne gjatë muajit të Ramazanit, qoftë edhe me kompenzim, dhe nuk është e vërtet se do të humbin, për kundra ze, ata do të fitojnë. Dhe nuk kemi për qëllim që njerëzit tash të mos punojnë në Ramazan, qëllimi është që të punojnë, mirë po të kenë orarin më të lehtë, dhe pastaj është një shpërblim që është në kas, apo është shpërblim ekskluziv të cilin e e betëm Allahu Gjeleshanuhu në këtë botë dhe në botën tjetër. Agjëruesi i ka dy gëzime, dy herë e përjeton lumturinë edhe gëzimin për agjërimin që e ka bërë. E përjeton herën e parë kur të ban iftar. Do thënë mbrëmje, se cili prej neve gëzohet, jo pse erdhi koha të ham pas një kohë që s'kemi mundur të ham, mirë po erdhi koha të ham pasi që e plotësum një urdhër të Allahut, e kryetëm me faqet bardha ashtu si duhet. Knasia e dytë e agjëruesit cilin e ka paralajmëruar apo e ka premtuar i dërguar e Allahut është padyshim takimi me Zotin e Tij. Në të vërtetë ajo është dita e gjykimit, kur njerëzit do të dalin para Allahut Azza wa Xhel, do të ekspozohen me veprat e tyre, edhe normal ata do të përjetojnë një llogari, një marrjen pyetje, një kështu me radh ku agjëruesi gjithsesi do t'i gëzohet agjërimit të vet për arsye se shpërblimi është shumë i madh, ndërsa ai që nuk ka agjëruar ai padyshim se do të mbetet duarthat, do të mbetet i pashpërblyer. Në anën tjetër me përgjithësi, ndoshta do të ndëshkohet e kështu me radhë dhe pa dyshim se çdo njëri që e privon veten e vet prej një fitimi, prej një kënaqësie, ai njëkohësisht është edhe në vuajtje. Është një natë, mund të themi se është e vetmja e vitit të cilin Allahu gjithashtu e ka përshkruar me fjalë. Edhe është e vetmja për cilën Allahu ka thonë se është natë e bekuar edhe natë e madhe, natë me vlerë të veçantë. Një kapitull komplet e Kuranit ka zbrit për vlerën e kësaj nate, në të cilën Allahu thot inna anzalnahu fi lejlatil qadr, vërtet ne e kemi zbritur atë, është fjala për Kuranin në natën e Kadrit. Kjo natë arabisht quhet nata e Kadrit. Mi për shqip Kadr nuk ka fjalë shqip Kadr. Andaj pse e ka marrë emrin Kadr? Kadr arabisht do të thotë pozitë, do të thotë vend, do të thotë privilegj. Nata e privilegjit, nata e pozitës së lartë, nata e vendit të lartë. Pse e ka marrë këtë emër kështu?
Djetarët, kërë kanë komentu këtë emërtim të kësë natë, kanë thonë se një ndër shkaqet kryesore, që kjo natë është quajtur nata me pozit, nata me vlerë, është për shkak se në te ka zbrit libri me vlerë, Kurani. Allahu Dhul Gjelal edhe brenda për brenda këti muj në e banin një natë të madhe, ashtu kur njerëzit u mërzitë ndoshtë edhe për nga mire Alehi Salatu Aselam, u mërzitë dhe thaj, oj madhi Zot Dhul Gjelal, për nga mërë dhe vlaznit e mi kanë jetu me vitet e tëra, Nuhi Alehi Salatu Aselam 950 vite si për nga mërë, dhe ku me i mri në të mirat e Nuhit Alehi Salatu Aselam, Allahu Dhul Gjelal si kur që po dënë me nëj shëru zemra tonë dhe po dhëtë, mos keni derë se e keni një natë në këtë muaj Ramazan e ajo është nata e kadrit, Lejletul Kadri Khairu min Elfi Shehr, nata e kadrit është më e vlefshme se njëmi muaj. Në këtë natë nëse besimtari e godet këtë natë, të në tonë, edhe kërkon këtë natë, edhe e godet këtë natë me adhurim, edhe me lutin dhe Allahu Gjelal Shanuhu, atëre kjo natë e ngrit besimtarin. Po të sërë natë e ngritjes, këtë natë ngritesh, nga se Allah e ka ngrit këtë natë me Kur'an, edhe ti nëse e kodet këtë natë, edhe ti ki mu ngrit. Ashtu sikur së është ngrit Kur'ani, edhe ashtu sikur së është ngrit këtë natë. Qysh ngritesh? Ngritesh sikur se aj që e adhuron Allahun ma te përse njëmi muaj. Oshë interesonë në këtë natë, Allahu thotë, Lejletul Kadri khairun min elfi shahr. Lejletul Kadri, nata e kadrit është më e mirë se njëmi, është më e mirë se njëmi muaj. Disa vini dhe thonë se natën e kadrit më u falë, është sikur se më u falë 83 vite, sikur se më u falë njëmi muaj. Në nuk do të përkufizojmë këto, nga që lasët më e mirë, sa është më e mirë, në nuk e dim. Në e dim veç që është më mirë se më u falë njëmi muaj. I po kjo sa është më mirë, nuk e dim. Bëma kjo është 1 milion herë më mirë, bëma kjo është 100 milion herë më mirë, në nuk e dim. Kemi vetëm aludime dhe sinjalizime se kur mund të jetë kjo natë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tregon se kjo nat mund të jetë në 10 ditëshin e fundit të muajit Ramazanit, respektivisht në netët tek të kësaj dekade të fundit të Ramazanit, netët 21, 23, 25, 27 apo 29 të këtij muaji. Këtë natë Allahu përgjigj lutjeve, ashtu sikur nuk përgjigj ndoshta në asnjë natë tjetër. Çka na ka mësuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në këtë natë më lut? Ana ka thonë kërkoni prej Allahut të jap shtëpi, kërkoni prej Allahut të jap veturë, makinë të bukur. Kërkoni prej Allahut t'i jap të pasur, t'i jap shëndet, ja. Kërkoj të gjitha këto, nuk është ndaluar. Kërkoj Allahut që t'i jap shtëpinë më të bukur në vend. Kërkoj prej Allahut që t'i jap veturën më të bukur. Kjo nuk është ndaluar. Mirëpo ne kam mësuar që o ju njerëz, mendoni për diçka që është më e dobishme për ju se të gjitha këto. E cila është? Falja e mëkateve. Për këtë arsye Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, duaja që duhet ta thoni, lutja që duhet ta shpëtoni këtë natë është Allahumma innaka afuwun të hibbu l'afu e fa'afu anë. O Allah, shikaj që përjetoj këtë doa, mundoj me gjithë këtë natë, edhe në këtë natë ti për e përjeton, nga shpirtin, nga zemër e për e lutë, Zotin e madhruar me këtë lutje. O Zotin janë, ti e që falë, ti e dënë faljen, dhe të Zotin nuk dëmë në dëmë në neve, a e dënë faljen, Zotin dënë ty, a e dënë ty, nuk të apërzon ty, a e të kërkan ty, këta u ka hajpra. Me këtë doa ti e lutate. Allahumma innaka afuwun, o Allah jam, i Zoti jam. Kjo është interesant, thu se veç joti është. Sa miliona njerëz me gjuhë të ndryshme në atë moment e lutin Zotin, të gjithë thonë o Zoti jam. Po thu se e ke privu veç për vetë, veç ti po drejtohesh, veç ti po ndëgjon ai ti. Kjo është ndjenjë speciale që nuk e ndin çdo kush. O Zoti jam, ti ai që fal. Edhe plus e don falin, juve që fal, po e don me fal, ti gëzohesh kur dikush kërkon vetë e fal. Fa afuan një më falë mua. Dëshira e fundit e besimtarë është që Allahu t'ja falë. Kjo është dëshira e fundit ti. Që aj që e ka kryu, që aj që e furnizon, që aj që e dirigjon, që aj që e sheh, që aj që e përcil, ti t'i knaqen me te. Kjo është përësia e natës së kadrit. Dohet njeriu që t'i shpeshtoj vizitat në këtë muaj Ramazan dhe të shkoj për iftar dhe të ftoj tjerë të bojnë iftar të aj, për ashtu se pejgamberi alayhis salatu wassalam ka thonë, ai që të vjen shkon dikun me ba iftar, dhe ti ka sevapet e tija, dhe ai që po e pret i ka sevapet e ti dhe ti që po i shkon musafir duke mos ju mungu sevapet e ti na fare. Islamin përgjithsi është feje cila e promovon solidaritetin dhe i nxit pjestarët e vetë që t'jenë solidar
të ndihmojnë njëri tjetrit, të jenë të gatshëm për të shtrirë dorën çdo nevojtari pavarësisht se kush është ai. Më së miri është më u dhon aty në që i ki të varfur në familjen tënde e pastaj më kalu më tutje të varfur e tjerë. Nuk i pranohet njeriu agjerimi për derisa nuk ta jap sadakatul fitrin. Yazidu fil khalqi ma yasha. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Shumë gjëra të mira bëhen në ditën e Bajramit. Ka shumë prej njerëzve, edhe me atë që ka qenë i hidhruar, ndoshta tanë muaj në Ramazan, nuk ka mujtë mi asgjatë dorën në ditën e Bajramit, për arsye se inshallah Teala ka sheja që Ramazani këti njeriu të është pranu, i asgjatë dorën edhe atina që i ka pos hak, apo i ka pos hak dikush tjetër këti. Mirë po fatë kësishë në këtë ditë njerëzit futin, në këtë ditë gjërat e cilat bijin në kundërshtim të drejt për drejt me mesajin edhe me porosin e Bajramit. Thashë këtë ditë është ditë e gëzimit, i po njerëz fatë kësishë ditën e Bajramit e zgjedhin për të vizituar varrezat. Kjo kundërshtohet drejt për drejt me Bajramin. Pse? Nga se ai që i viziton varrezën, a ka mundësi me qenë indiferent ndaj kësaj vizite? E pa mundësme. Për shembull, ka vdekur baba që një muaj, që dy muaj, që një vjet, që 10 vjet, s'prish punë. Po sa të afrohet tek varri i tij, çka ndin ky njeri? E ndin ngrohtësinë e babës kur e ka pasur zgjall. I kujtohen kujtimet me babën kur i ka pas. I kujtohet kjo, i kujtohet kjo, i kujtohet kjo. Ku largohet nga varret, nga varri, ai largohet i gëzuar? Patyshim se i mallëngjym, i pikëllum, i mërzitur, nga se e ka kujtuar vetëm me diçka që e ka hub, që se ka mu. Edhe me këtë e ka hub edhe porosinë dhe mesazhin e Bajramit. Andaj varrezat vizitoni, i pa jo ditën e Bajramit. Varrezat vizitoni. Edhe përkujtojnë të vdekurit e juaj, edhe lutuni për ta, nga se kjo është porosi fetare. Mi po jo në ditët e gëzimit. Nga se gëzimi ka vendin e vet, ndërsa pikëllimi dhe mërzia kanë vendin e tij. Bajrami është ditë e të gjallëve, që ata gëzohen mes veti, le të mbetet si e tillë, e të vdekurit, e varrezat i kanë pasaj ditët edhe muajt e tjerë ku ka ku njeriu sa të dëshiron që të viziton ato dhe të jetë në kujtim, të jetë në lidhje me kujtimet e të kaluarës. E besojnë Zotin, kanë besim edhe me zemër mund të them, shumë prej tyre. Por e kanë humbë këtë njohje se në qovë se besimin e krijusin nuk është i përcjellun edhe me respektimin e fjales e ti, atëherë njeri do të largohet nga qenja ti njërzore, do të shëndrohet gjithë një e ma shumë një një qenje i cila i gjason kafshës, i cila hanë, pinë, knaqët edhe rëjnë. And you feel all alone in this world. And there's nobody to count your tears. Mëshira pa kufishme Allahut manifestohet edhe me faktin se kur njeriu gabon e pastaj kthehet dhe i kërkon falje dhe ndjesinë atij, ai e fal. Madje vetë kthimi dhe pendimi ndikon që mëkati të shlyhet ndërsa pendimi të çmohet si vepër shumë e mirë. With every step on that road that you take, Allah knows. Allah knows. Ja juhennasu, entumul fukarau il Allah. Kjo është pritimi esencial, o agjerus, që duhet të apretash. Kjo ajet, kjo fjallë e Zotit, qka kjo fjallë e Zotit? O ju njerëz, ju jeni fukaraja për Zotit. Ju keni nevoj për Zotit. Së nuk mund është mu pavarësu për ti, pa, e pa mund është mashtë. Iksa dush, shka ka dush, këthahu ka dush, ti keni nevoj për Zotit. Ski mund si të pavarësosh për ti, e pa mund është me. E varsin më të madhe, pritimin më të afër për varësinë ndaj Zotit e përjeton agjëruesi. Kur duke agjëruar është, o Zot, që soi doptim. Me bo vakia një javë mos më na çu ti furnizim çka bëjmë ne pati. A e përjeton ti këtë? Kur të psohesh, kur të ligësh pi pa bukës, pi pa ujit, e sheh se sa ka nevojë për Zotin tënd. Andaj smunësh pa të, mos ik prej ti. Nuk mundesh pa të, mos ik prej ti. Alhamdulillahi fatir as-samawati wal-ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha' inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsik laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di
وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من